Terumi Tanaka ishte një djalosh 13 vjeçar që po lexonte një libër në shtëpinë e tij në Nagasaki kur bomba e dytë atomike u hodh në Japoni në 9 gusht 1945. Sugoi oto ga shimashite ne. Nan oto ka ima omotte yoku watashi wakannai desu kedo. Papritur dëgjova një tingull të madh. Nuk e dija se çfarë tingulli ishte, por sapo mendova se dëgjova tingullin e madh, ambienti rrethues u bë i bardh. Njerëzit thonë se ishte një vetëtim, por për mua gjithçka u kthye bardh dhe ndritshme. Unë nuk dëgjova një tingull kur gjithçka u kthye bardh, kështu që u befasova. Ndjeva se kjo ishte diçka e tmerrshme, kështu që zbrita poshtë. I mbulova veshët dhe mbylla sytë e më pas humba vetdijen. Ai ishte i padëmtuar dhe duke një mrekulli. Edhe pse ndikimi i bombës kishte qenë aq i fortë, sa mbi të kishte rënë edhe një derë me xhama. Nëna dhe dy motrat e tij gjithashtu mbjetuan, duke shpëtuar në oborrin e shtëpisë. Tanaka tha se vetëm 3 ditë më vonë ai e kuptoi efektin e bombës. Ndërtesat në qytet ishin shëndruar në grumbull gërmadhash dhe metali të përdredhur. Kur shkoi të kontrollonte të afërmit e tij që jetonin aty pranë, kishte një hapësirë boshe, ku më parë ishin ndërtesat dhe shumë trupa të djegur. Të plagosurit rënd ishin të shtrirë në tokë dhe në pamundësi për të lëvizur. Nuk ishte asnjëri që mund t'i ndihmonte. Në rënojat e djegura kishte forma që ngjasonin me qenie njerëzore ose trupa që ishin shkatëruar deri në kock. Ndihma e shpejt nuk ishte ardhur edhe pas 3 ditësh. Kështu që ata që kishin marrë lëndime të mëdha, djegje të rënda, dhe ata që nuk kishin marrë ndim, u gjunjëzuan ose u shtrinë në tokë. Gjyshi i tij ishte nga ata që psoi djegje të rënda dhe Tanaka kujton se i vuri një shamit të lagur në gojën e tij, pasi nga shenjat duke që kërkonte ujë. Kështu e kujton gjyshin, i cili vdiq shpejt. Kishte erë, ishte një erë shumë e çuditshme. Njerëzit ishin djegur, çdo gjë ishte djegur. Era e karbonizimit të diçka është gjithashtu e veçantë. Këto erëra ishin të përzira së bashku, por shpejt ndalova të ndjeja këtë gjë. Tanaka humbi edhe një hall nga shpërthimi dhe më pas një xhaxha, i cili ndroi jetë papritma si një javë më vonë, nga jo që besohet jetë ekspozimi ndaj rrezatimit. Të mbjetuarit së bashku me të kishin shumë frikë për shëndetin e tyre, pasi shumë njerëz, të cilët nuk ishin plagosur, vdiqën nga sëmundjet e papritura që më vonë ai e mësoi se ishte simptom e sëmundjes nga rrezatimi. Efekti i rrezatimit vazhdoi tek njerëzit që mbijetuan nga ajo ditë. Njerëzit përreth meje vdiqën. Ashtu siç xhaxha im vdiq një javë pas bombardimeve, njerëzit thjesht vdiqën njëri pas tjetrit. Këta njerëz ishin mirë, por ata papritmas patën ethe të larta dhe vdiqën. Pasi lufta mbaroi, Tanaka dhe familja e tij luftuan për të mbijetuar. Ai punoi si shitës ambulant dhe ndihmoi në shkarkimin e anijeve të mallrave çdo ditë pasi mbaronte shkollën, të mos përsëriten. Sepse në fund ky dëm nuk duhet të ndodhte dhe njerëzit nuk duhet ishin vrarë në mënyrë kaq brutale. Pasi Japonia filloi të bëhej një vend paqësor, kushtetuta u miratua. Kur gjërat u qetësuan, njerëzit filluan të mendojnë se ne nuk duhet të shkojmë më në luftë. Ndërsa unë fillova të pyesja për dëmin e shkaktuar nga bomba atomike. Unë gjithmonë mendoja se ishte normale që ushtarët të vdisnin në luftë, por ky dëm nuk duhet të kishte ndodhur.
Njerëzit nuk duhet të ishin vrarë në një mënyrë kaq brutale. Tanaka më shumë se 2 dekada i kaloi si sekretari përgjithshëm i Konfederatës Japoneze për të sëmurën nga bomba atomike, cilësuar edhe si Hidankyo. Ai ka qenë i përfshirë në mënyrë aktive në përhapjen e mesazhit të paqes duke rrëfyer tmerret e bombës atomike. Megjithatë, ai mendon se është e vështirë për njerëzit që të kuptojnë me të vërtetë pasojat e armëve bërthamore. Ai shqetësohet se koha po mbaron, se bota po lëviz shumë ngadalë drejt një hapësire pa armë bërthamore. Madje 88 vjeçari me ironi mendon se edhe ritmi i plakjes apo vdekjes është më i shpejtë se sa përpjekja. Unë mendoj se është bota që lëviz ngadalë për një botë pa armë bërthamore, por kur e krahasoj shpejtësinë e kësaj lëvizje me shpejtësinë e plakjes dhe vdekjes, mendoj se ritmi me të cilën vdesim është më i shpejtë. Kur të gjithë mbijetuarit e bombës atomike të jenë ndarë nga jeta, jam i preokupuar nëse njerëzit do të jenë në gjendje të kuptojnë vërtet atë që kemi përjetuar. Pandemia e koronavirusit ka zhvendosur pjesën më të madhe të punës së tij online këtë vit. Por gjithsesi, mbijetuari i Nagasakit deklaron se do të vazhdojë të ndajë përvojat e tij dhe të vazhdojë të bëjë presion për një botë pa armë bërthamore për aq kohë sa të mundet. Ekziston një traktat i ndalimit të armëve bërthamore, por ne duhet të vazhdojmë në mënyrë që traktati të hyjë në fuqi. Unë gjithashtu po bëj takime dhe dëshmi online për atë që ndodhi. Në fillim kishim vështirësi, por ishte efektive pasi filluam ta bëjmë atë. Kështu që unë do të doja t'i përdorja takimet online për të folur për përvojën time. Unë të flas edhe në nivel global online. Tanaka ka organizuar ekspozitën e bombave atomike në Kombet e Bashkuara në New York dhe shpesh flet në konferenca ndërkombëtare për përvojat e tij, duke bërë thirrje për çarmatim bërthamore. Ai është një mbështetës i fortë i traktatit të ndalimit të armëve bërthamore në Kombet e Bashkuara. Dhe kishte shpresuar shumë që këtë vit t'i shtynte vendet për të ratifikuar atë traktat.